Pas kronikës së transmetuar në TV1 Channel me datën 21 prill për gjendjen e të moshuarve Rok dhe Çile Gjergji në rends të Gurit të Zi, të cilët nuk ishin mundur të merrnin pensionin, reagimi i parë ka qenë nga punëtori i policisë së zonës. Në bashkëpunim me kishën, ai u ka dërguar ushqime. Punëtori i policisë. Ja bën zot i shnat. O zot. Toni ju bën zot i shnat. Unë ja 2 kilo voj, 2 kilo voris. Më pruni, se shkërtolla, dhe të qaki, a ke bo, ka hi me në këshyra, a ke e thejë që në mirë, po më kërë e ljatë, kush me ka tu, duhet janë të mërëmatizëm, talë shkam, me që me pjekë, në se më zuja, 86 vjeqë. Ndërsa për pensionet nuk është ndjerë njëri nga zyra postës. Jo, për zote, nësë që ka rënë në me, nuk e di gjënë që u kam bo, a që kanë dy pleqë të metë një to, e të ka prani në një, e pasha zote, në më kësëm nuk ko. Bashkëfshatari tyre prend tefa, edhe ky pensionist flet për gjendjen e tyre. Gjendja këtu në pleqë është shumë e lodhur. Shumë e lodhur se no, vjeça. Thorë të tonë janë vetëm pensioni e zhatje të më tepër. Ndërsa për marrjen e pensioni tregon se u kanë thënë të aplikojnë për zyrës postare Gurizi. Në Gurizi. Atë ku kam marrë, kam lënë adresën, kam bërë fotokopje kartës, edhe kam lanë në Gurzia. Por zyra postës në Gurin e Zi ishte e mbyllur, ndërkohë që në oborrin e saj presin dhjetra pensionist, të cilët tregojnë se kanë ardhur për të dorëzuar dokumentet e aplikimit, që janë emri, mbiemri, fotokopje kartës së identitetit dhe adresën e sakt postare. Kjo me qëllim që t'ua dërgojnë pensionin në shtëpi, por ata nuk e besojnë këtë. Më mor pensionin. Kam kënë edhe gjithë s'ka kënë. Kam marrë edhe sot futi thot letrat e nder. Kujt më lën letrat e nder? Pse zgjene? Ko drejt më ardhë. Për i këtë, në kishë në cofë, të shpesial. Së dhe kena doatën mi marë pensionit, si kena marë për gjdo mujë me doatën 23. Sot në thodën me shku me bën i ta letrën. Unë kanë në ardhë në marë parë se kanë pasë doatën. Në mirë pa, kur herë vaktë të më fëllë, më shqyë shumë, kam të këshu dhe herë bukatarë, si bukatarë në ri, kam shku ka marë dhe herë kartët e në i tjetë grusë dhe temen, me shku me pa fotokopjet edhe numërin qenelari. I bane fuzonantë, për parim këtu. Kam prisë e po më bindë të shpijas më prunin gjë, më tharin me gatit dhe letra, kam shku i kam gatit, e së zikuj me adhan, më kanë thanë futi në ndërë, po në ndërë letra si putën këshu. Mi fut në ndërë, e kur të vinë, ai mi marë, mi qu atje, mi pru, as i sangë. Aja punë në kena metë në përruga. Po s'ma kanë prumë, se bëpar të shpijes kështë arë këto. Që ata mërë menje se ka borë me rajtën, s'kam ditë zionë se po vjenë ti. Unë dhe shakotë në ty. Unë i të shëmore në telefon. Lenë i tha letra të ndërë. Ku i mi alonë? Edhe mshira zotë i ka maru për një s'ka. Si që kuptoj qartë, pensionistët në Gurin e Zi po balafaqon me disa problemat të krijuar artificialisht nga shërbimi postar, ndërkohë që uzimet si duhet vepruar janë të qarta. Nuk besojmë që këto nuk i din drejtuesit e filialit postës Shkodër, por e kemi të pamundur të kuptojmë se pse tolerojnë këtë konfuzion, ashtu si që e kemi të pamundur të justifikojmë se si zvarrit e dërgimi pensionit për pensionistët bashkëshort Rok dhe Çile Gjergji në Rends, thjesht për faktin se ata nuk janë në gjendje shëndetësore të shkojnë tek posta për të aplikuar.